Në këtë vap përvoluese, mira banor të zonës së freskut në Tiran po përballen me mungesën e ujit të pishëm. Prej më se një jave, në rubinetat e tyre nuk del as një pik uji. Shkaktari kësaj situate të pazakontë është dëmtimi rënd i rrjetit të ujësjellësit të zonës nga ndërtimi loti 2 të UNAZ-s së madhe. Banorët e zonës thonë se dëgjojnë çdo ditë në media deklaratat e kryeministrit Edi Rama dhe zëvendës së tij ministres së infrastrukturës Belinda Balluku për ecurinë e shkëlqyer të punimeve në UNAZ-n e madhe të kryeqytetit. Në pamjet e siguruara nga bolgjus.pikal, dallohet lehtësisht se punimet e kompanive që fituan tenderin 16 milion euro, GPG Company Senka, kanë shkaktuar dëme të mëdha në rrjetin e tubacionit. Qytetarët e Fresko deklarojnë për bolgjus.pikal se janë ankuar pranë bashkisë të Tiranës, por janë përcjell me cinizëm. Bëni kërkesë me shkrim për shqetësimin që kenin. Këtë fundjavë, disa punonjës të ujësjellës kanalizimeve të Tiranës janë paraqitur në zonë, por sërish nuk kanë arritur të gjejnë zgjidhje për problemin. Banorët të irrituar me këtë papërgjithshmëri institucionale shprehen se do të ndërmarrin veprime të tjera, më së pari duke bllokuar rrugën kryesore me qëllim që të tërheqin vëmendjen e bashkisë së Tiranës dhe të institucioneve të tjera përgjegjëse për situatën e krijuar.